Sport s'ke thonë se ke kritiku qeverin me thonë njëherë, a bëni di shka vla mjek s'to sankcionit? Qa me bu? Mi a bu asociacionin a? Shka në të bëhe mjek sankcionit? Pse, qa ki me bu? Apse qas perfekt koka një qeveri, qa ki me bu? Kur vëllet mjek që të bëhe sankcionit? Më falë që se thaj apshira goje. Më falë të kanë bëndu. Kjo është pro. Qeveri s'kërkoj logari. Pse, më s'po du, se s'a jo s'u du, Gjashtë muaj je nën sanksione. Edhe ç'a më butash? Na. Hek mi sanksione sa të bëjnë asociacionin. Jo, ç'a më bë? Do të më ç'a më thonë në qeverinë? Po, ç'a më thonë në? Ka ka ndodh. Pse? Ç'a më thonë mu butash kërstiçi? Ti ma ki ishu plok, ti bën thot ti mirë, ja ke bu, ç'a më thonë ky tash? Me amnistu, me amnistu shka të bën qeveria. Po çka ju vendos sanksione shon ky? O shal. Po që edhe unë po të përgjish, na ti ma bune pyetjen, unë jam tu të përgjish. Ti mu ma ki ishu plak, ti ma ki ishu plak, ky po të thot ty, krenor, ky nuk po të kritikon ty, mu po më kritikon, tash me pyeti kërstiqen. Ma mi e këthemi të bëni e qenë vetë, unë shorë, se si ka ja qëllon të krenorin. A e ke kritiku krenorin, asë e ke kritiku? Jo, ule jam në pozitën e krenarit, që krenari e ka drejt me pyet kolegën e vetë. Po shpëm lamu përgjish, dojnë i kërstiq. Por, zotri Matoshi, ne duhet me përgjith. Ja, njerë, a ma ma thosh edhe ti njerë refuzove ti përgjithës, pasaj u këthire. Me përgjithë serioze. Problemi onë zhoda debatit, unë i përgjith da se cilit me ashtë so kam nga argumente, po. Sepse unë e këtu me lezu literaturë të klasës të rejtë filore nuk jam, me sa e dini ju. Ki që blushit? Ki që libën që ka kushtu djallit vetë Ben Blushit. E përshëndesim Beni. E filorizve të cikli tull. Të shkullës filorve, të ongut mak tull. Por, ashme shuploka, që po të mahinë të jahinë, anë se kjo analizë do më hanë është për kafehane. Figurative ke ajo, figurative. Ka po du më hanë, peshja mos njusë. Ju e një poet. Në peshja mos njusë, zotnit, ndërrum, ka shtete që kanë marë pjesë direkt me forcat e NATO-s në shlirimin e Kosovës, me avion dhe tupa, ka forca me logistikë që kanë marrë pjesë, ka forca që i kanë bo blokadën ajrore Rusisë. Dhe ju duni me ditë kësë sanë. Hungaria një nga to, Rumania një nga to. Hungaria që kërë e përqesh. Rumania që nuk në kanë njoftë, dhe është në mos Slovakia që nuk në kanë njoftë. Zoti Shola kapi argumentet, le zoti qka, qka ka ndonë në Kosovë, edhe mësë hajde këtu të ashme në kalëzu neve që është pasmi shtete ashmisërën përëndim. Sepse na përëndimin se kemi veç ekonomie ushtrije, kemi edhe kulturë. Cëllin përëndim? A për din që aty janë 34 shtete? Cëllin, për cëllin përëndim? Zotin Shola përëndimi cilin... Përëndimin e Letonisa, përëndimin e Gjermanis, se cilës i prish... Përëndimin e Austrisa, përëndimin e Sponis. Cëllin përëndimi? Përëndimi cilit i prinë shtetë bashkumet Amerikës, e që është në reshtë, tash. E dyta, nuk ka hiqë mos marveshjen bej, ose bej Amerikë. Kur qote dhe luftën e Kosovës, bile kur kanë kalu do jo, gjatë bombardimeve, ka pos do kundërthonje me disë shteteve të besë. Sot nuk është asë një kundërthonje. E para, sankcionet. Sankcionet ju në vendurë Zotit Shola përshka këte hopave unilateral të Zotit Kurti, kryeministit tonë, dashtun. Qfar hopa unilateral? Ti e din ma mirë. Jo, ti e din. Ose se din, ose ke haru. Ti po thu hopa unilateral. A, po, ti si qunë. Ti si qunë. Ti e din. Ti e kënë ato hopa unilateral. I paka bushë më kurë. Që u dosht mi organizu zjedhën bos kushtetutësa? Jo, si, jo, s'ka lidhje. Që u shkru në atyri nënë kushtetutës? Nëse i bojkotuj zjedhët, nëse i bojkotuj zjedhët, i mërë shkri zjedhët sot dush, se përshkrysh zgjedhjet, ndalimi zgjedhjet ka ndodhur mas vendosjes së sanksioneve zoti Shola, mos mashtro. Lutem. Lutem. Sanksionet ju vendos zoti Shola për shkak të hopave në të një anshëm që i ka cilësuar Bashkimi Evropian te ty ministrit qeverisë Kosovës.
Qohet për ta gat, qohet për çështet aspektet tjera për eskalimin e situatës. Nga O'Brien